Kampionve rikthehet sërish në ekranin e radio-televizionit shqiptar, pikërisht me sfidën Sporting Braga Panathinaikos. Ju përshëndes miq, unë jam Sabina Mete dhe jemi së bashku me Studio Champions si çdo të mërkur për të komentuar çdo gjë këtu në studio që prodhojnë mbrëmjet magjike të UEFA Champions League. Në fakt, sot është ndeshja e parë e fazës së play-offit dhe pikërisht javën e ardhshme do të mësojmë se kush nga dy skuadrat e sotme do të kalojë në grupet e UEFA Champions League. Në fakt, bëhet fjalë për dy shkolla futbolli, por sigurisht që nuk janë anonim absolutisht në futbollin Europian. Si çdo të mërkur, nuk jam asnjëherë vetëm, ju prezantoj pa humbur kohë me panelin tim këtu në Studio Champions, Ernest Gjoka, trajner futbolli, kënaqësi që jemi së bashku për këtë të mërkur. Nga ana tjetër më shoqëron Alban Tafaj, një mik i vjetër i emisionit, por sigurisht edhe specialist futbolli, kënaqësi që jemi së bashku. Por sigurisht na është bashkuar në panelin e Studio Champions edhe Kledi Kola, specialist i gjykimit që do të gjykojmë sigurisht rastet e diskutuara, por të flasim edhe pak për sa i përket arbitrimit. Tafaj, nisim së bashku, specialistët e futbollit kanë votuar në fakt Bragën si ekipin favorit, kur në fakt duket sikur bëhet fjalë për dy skuadra që luajnë në nivele të barabarta. Normal, asnjë nuk mund vesh peshore fikse për dy skuadra të cilat si në momentin në fazës grupeve, është dhe ndeshja parë, se është dhe ndeshja dytë, ndeshja aktimit, por që zakonisht ndeshjet e parë janë ato që vijnë themelet e një kualifikimi të mundshëm. Normalisht skuadra portugeze është më e kuotuar sepse si favorita? Si favorita sepse edhe vetë përbërjen e skuadrës e ka më solide, ka emra më të rëndësishëm pak në futbollin evropian. Por nga krau tjetër, sepse ka dhe lojtar të ekipit kombëtar, por nga krau tjetër, jo pa emër, do të thosha, sepse edhe ajo përfaqëson një histori të futbollit grek. Absolutisht, një nga tre skuadrat më të mira të Greqisë, sepse historikisht Greqia është mbajtur me Panathinaikosin, Olympiakosin. Faktikisht janë shumë skuadrat të Athinës, por që Panathinaikosi hyn këtë elita e futbollit grek dhe e shkollës së futbollit greke. Por do të thosha që për momentin normal që është më e kuotuar Praga, sepse thashë dihet, përveç se ka dhe përbërjen, mendoj që dhe ngjyrat e vetë futbollit amerikanë latin i ka më të theksuara, të paktën për në përdorimin e topit dhe është pak më efikase dhe më e zhdërvjellët për të zgjidhur situatat përballë një skuadre që mendoj ka një trajner goxha të strateg do të thosha, sepse hyn tek trajnerët e elitës, domethënë trajnerët e mirë të futbollit, por që besoj që do mundohet vetëm t'i prishi punën ose t'i prishi planet e një skuadre që mendon që ndeshjen e parë të vë themelët e kualifikimit të mundshëm. Edhe të vendosje në sfidën e parë, duke thënë. Unë shumë mendoj. Gjoka, nga ana tjetër luhet në stadium municipal të Portugalisë, por sigurisht Panathinaikos ngjelet një emër është një emër historik, për arsye sepse ka qenë edhe një herë në finalen e kompeticionit të Ligës së Kampioneve, por sigurisht atëherë kishte një emër tjetër që ishte Kupa e Kampioneve, bëhet fjalë pikërisht për vitin 1970-1971, kur përballej me Ajaxin dhe përfundon shifrat 2-0 me dy gola në fakt Van Dijk dhe Harry Hahn. Kështu që sigurisht që ngelet një emër që ka bërë histori. Absolutisht. Po të shikojmë të dyja këto ekipe që i përballen sot, unë mendoj që Panathinaikos ka gati 43 trofe. Po. Që nuk është pak. Jemi duke parë këto pamje në fakt, i kemi siguruar këtu. Ndërkohë, Braga është një ekip që ndoshta nuk është momenti, ndjes Gjoka, momenti kur kanë ngritur edhe kupën, ka qenë pikërisht në këtë finale ku është luajtur përball Ajaxit. Kështu që 71. Për koka me ditëlindjen time. Ka qenë sezoni 70-71, dy gola nga Van Dijk, ku i dikurshëm jo ky sot mi ta fal, ndërkohë edhe Harry Hahn. Harry Hahn gjithkusht e kujtojmë se si një, jo po ka qenë dhe ka pas një eksperiencë trajnerit kombëtarës tonë. E vërtetë, nuk është një emër i panjohur. Plus që ka qenë një Ajax që ndryshoi futbollin në asaj kohe, quhet futbolli total dhe normalisht 72-74 pas e kanë qenë kulmin e vet. Kjo është luajtur në Wembley të skuadrat që ka hyrë në historinë, jo vetëm të futboll të Hollandës, por të futbollit në tërësi. Por kthehemi tek ndeshja, unë mendoj që është një ndeshje e bukur, është një ndeshje e bukur për shumë arsye, është një ndeshje që dëshohim dy shkolla ndryshme, dëshohim një shkollë atë që preku edhe Albani, është një shkollë që luhet futboll bukur, luhet në posedimin e topit, ka gjëra të bukura teknike dhe ndërkohë kemi një Panathinaikos që është më agresiv, është më ballkanese në lojën e tyre, por gjithsesi mendoj që të dyja këto ekipet, por në diferencën e këtyre në këto dy ekipet e bëjnë trofet që kanë. Panathinaikos ka 43 trofe në peshon më tepër, i duke thënë. Si skuadër, sepse kurse Braga është një ekip që sigurisht që si kanë disa kohë që po investojnë dhe kanë një projekt shumë të mirë dhe nëse sot arrin dhe kalojnë, domethënë sot
edhe ja vëse kalojnë këtë dhe arrin futen në grupet e Champions League-s, do të thotë që trajneri ka arrit një sukses të jashtëzakonshëm për këtë klub, për të arritur edhe për të vazhduar projektin. Kështu që këto gjëra janë ato që e bën shumë të bukur ato. Ndërkohë, Alban besoi se i ndjek me vëmendje të gjithë futbollistët që luajnë jashtë ligës shqiptare. Ndërkohë, kemi dhe Enis Çokaj që është në ekipin e parë të Panathinaikos, dhe sigurisht që është një arritje shumë e madhe për një futbollist shqiptar. Gjyletar kemi. Mbasi mbaj mend, jo, qendrim te po. Dhe Frokun. Dhe Frokun, ndërkohë. Është për të përmendur që janë të dy dhe gjyletar. Pa diskutim, ndërkohë Çokaj kujtojmë që në vitin 2019 luante me Laçin. Po, Nis Çoka është një nga lojtarët, besoj, edhe çeka pak më parë, ku po bisedoshim këtu në studio me Nesin, është në prodhim 100% i Jonit, sepse ka qenë një shkollës futbolit, pra, ka mbaruar shkollën e futbolit, më pas pastaj në formimin e ti ka ndikuar dhe të luajtur në superiore të ekipi Laçit, që momentalisht ishe ekip që gjithmonë synon të Kupat Europës, pa ishe një ekip jo pa objektiv, po normal. Por, Nis Çoka është dhe një lojtar në radarin e vetë civilës, sepse trajnerit ekipit kombëtar, sepse është nga lojtarë që përvecë se kontribon dhe tek ekipi Bushit, pra tek U21-shi, a i është një lojtar tashdhere në radarit ekipit kombëtar dhe hynë tek lojtarët të cilët mund të arrin dhe të shkruajnë një epokë të re, atë që ka e dëshirojnë gjithë së bashku, paktën për futbolin që të kalojmë dhe një herë dhe të hymë në Europian. Në Europë, të përsërisim suksesin e 2016. Mirë, ta pyesim pak Kolën nëse i kujtoi gjithmonë e ke arbitruar ndonjëherë Çokajin si ka qenë problematik i sjellshëm nëse mban mend diçka më tepër. E kam arbitruar në dy ndeshje Enisin, ka qenë në atë periudhë ekipi Laçit ka pasur shumë lojtar të fortë dhe detyrimisht edhe ai ishte ndër lojtarët agresiv të ekipit Laçit, por agresiv vetëm në pjesën taktike dhe teknike të lojës, por me ne arbitrat ose me mua personalisht ka pasi sjellje për të marrë shembull, e kam dëshkuar vetëm një herë me karton të verdh për një fall teknik, jo për protesta e për gjëra të tjera. Pra, ka marrë karton të tillë. Sjellje e mirë, karton të kushtuar. Lojtari disiplinuar. Po, po. Le të themi kështu. Mirë, Gjoka nga ana tjetër të hyn pak te fusha e treningut. Sigurisht mund ta cilësojmë ndoshta një ndeshje edhe individuale për të dy trajnerët. E përmendë pak më parë edhe deklaratat që kanë thënë trajnerët. Trajneri i Bragës Artur Jorge ka deklaruar se në fakt do janë dy sfida shumë të rëndësishme dhe vendimtare dhe nëse kalojnë në grupet e UEFA Champions League, sigurisht që do të jetë vazhdimësia një projekti shumë të gjatë dhe të madh. Shiko, ndeshjet e këtij lloj nivelet janë shumë të rëndësishme për trajnerët dhe absolutisht që dora e trajnerit është determinante. Do eksperiencat e këtyre trajnerëve që janë me eksperienca shumë të vaja në fushën e treningut bëjnë diferencën në momentin e caktuar dhe momenti i caktuar është sot për një klub si Braga, për projektin që ka. Dhe prandaj edhe thash pak më parë që nëse ky trajner arrin dhe kalon grupet e Champions League-s, ka bërë një hap shumë cilësor dhe ka marrë një skuadër apo një klub si Braga e ka pozicionuar në elitën e futbollit evropian. Vazhdimsia e një projekti të madh. Kështu që trajnerët e mirë bëjnë diferencën në këto nivele. Këtu është gjithë shkolla aty. Në momente delikate domethënë. Kjo është ajo që bën diferencën, sepse me të mend ne shohim futbollistët që luajnë futboll, ama strategjin e ndiqet nga trajneri, analiza, studimi, filozofia, ndryshimi i lojës, marrja masave në momentet e caktuara të vështira. Është trajneri dhe sot dhe javës tjetër do kemi dy trajnerë që kanë eksperiencë që kush do ta bëj diferencën dhe në fushë. Në fushën e lojës. Ndërkohë Tafaj, kjo padyshim vlen edhe për Panathinaikos, nuk bëhet më fjalë vetëm për prestigj sportiv, por sigurisht. Po shikoja ardhen e parë Panathinaikos direktu është një ekip cinik, është ekip i fortë i fushës, por që ka kaluar me penalti. Ka kaluar një ekip si Marseja, pa një ekip francez. Po që nuk është në nivellet e Marsejës të dikushme, Olimpik Marsejës të famshme, por do të thosha që është një ekip goxha i fort. Por që kalimi me të dyja rezultatet të barazim, dhe që shkuan në barazim dhe kaluan në penalti, është se pas e penalti është dhe fat. Pra është ka kaluar në një situatë jo komode, si që Praga, si e ka kaluar Praga, ka kaluar dhe me golja vrash, ka shënuar dhe goxha golja. Kurse kjo e ka kaluar me penalti dhe kjo më bënd mund të jam disi në mëndyshe dhe them që është do jetë një skuadër, një trajner i cili e shkollën dhe e ti ka brënda dhe dy lojtarë të italian, pra djetë do më të shkolla qofë e italiane, qofë dhe e trajnerit, filozofia e ti është që thashtë jetë që ti prishin
plane dhe t'i prishin mënyrën dhe rreshtimin e lojës e ekipit Pragës. Sepse është edhe bonus financiar nga ana tjetër, le ta cilësojmë edhe këtë. Absolutisht po. As diskutohet dhe ajo. Është më vetëm një prestigj sport. Janë të gjitha komponentët brenda. Është një moment delikat sepse ku të kujtojmë Skënderbeun ton dikushëm, u ndroshim gjithë që të kalonte këtë fazën e play-off-it. Për suksesin e 2016-s. Po, që të hyte në fazën e grupeve, sepse hyrja në fazën e grupeve ka një bum financiar të jashtëzakonshëm. Kështu që shërben për ekipet, është një luftë edhe për nga financat. Të dy brenda grupit, atë siç e përmendit edhe nesër, të dy trajnerët kanë të ndërtuar filozofitë e tyre. Normal që çdo skuadër merr fytyrën e trajnerit, merr filozofinë e trajnerit, por do të thosha që në momente të caktuara ndërhyrjet që bën trajneri dhe atë çka don të realizoj, mendoj që drejt suksesit e çon vetëm ajo në organika e plot. Për mua organika më plot e ka me gjithë respektin e Parathinaikos e ka ekipi Braga. Ka skuadra e Bragës, Sporting Braga. Sepse ka dhe lojtar thash dhe mirë, ne do të ndjekim një kronikë për Bragën, po pak më përpara në fakt Klajdi duhet të më tregosh diçka më tepër rreth arbitrave që gjykojnë pikërisht në sfidën e sotme. Atëherë gjyqtari kryesor i takimit është Felix Weier, gjerman, 42 vjeçari, është arbitri i elitës së futbollit evropian, është me profesion është agent imobiliar. Vjen në këtë takim si pas dy ndeshjes të gjykuar në fazën e kualifikuseve. Është një arbitër me mjaft eksperiencë dhe mendoj që kjo ndeshje i është besuar atij fal eksperiencës së tij dhe shtetit gjerman ku ai gjykon ndeshjet më të forta në këtë fazë. Do të ndihmohet nga Lup dhe Kemter si asistent dhe Christian Digner do të jetë gjyqtari i sistemit VAR. Pra ai që do të asistojë nga dhoma e teknologjisë. Me pak fjalë kam vlerësuar goxhasin ndeshje, ndeshjet e parë sepse nga gjykimi nuk jep për shembull një treshe jo me ndonjë eksperiencë zakonshme që për ta promovuar, po jep një treshe. Po ta marrësh ndeshjen e fundit ky gjyqtar ka gjykuar Bayern Munich në Gjermani, kështu që të tillë nivel normal. Nivele të me ekipet e larta sigurisht. Felix Weier si është në raport me kartonat? Ai është një arbitër me mjaft eksperiencë, por e ruan atë nacionalitetin e tij gjerman dhe mesatarin e kartonave ka 4 për ndeshje, për arbitrat e Champions League-s ka një mesatare të lartë kartonash. Okej, mirë, do të shohim çdo ndodh në sfidën e sotme, është momenti të ndjekim një kronik pikërisht në një me ekipin e Sportingut të Bragës, pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio Champions për të diskutuar. Jemi rikthyer sërish në Studio Champions, duke falendëruar gazetarin Olsi Karagjozi për kronikën e përgatitur, vazhdojmë diskutimin këtu në studio. Tafaj. Ndërkohë, Braga nga një anë nuk e ka për habitat këtë fazë apo edhe grupet e UEFA Champions League, por sigurisht është një skuadër për 123 milion eurosh dhe nuk është për tu injoruar. Normal. Po ti krahasosh të dy buxhetet e skuadrave janë gjysmë për gjysmë, lëvizin goxhan, sa gjysma atyre është Parathinaikosi që normal zotëron gjithë ato trofe. Por ka momentin, Praga është se çdo skuadër e vogël bëhet e madhe me grupin e lojtarëve që ka. Por momentin ka goxha lojtar dhe cilësor, por ka edhe lojtar të shumë interesant brenda grupit. Ka lojtar cilët është investuar për to. Rui Hoa dhe Al Musrati janë dy lojtarë cilët pavarësisht janë dhe më të paguar, po janë dhe lojtarë cilët bënë diferencën në fushë. Dhe me element të tillë në lojë normal që ti je një skuadër që je shumë e rrezikshme për ekipin kundërshtar dhe nga momenti në moment si janë ndryshime. Kur krahasojmë ekipet e mëdha, gjithmonë janë të mëdhaja pavarësisht grupit krijuar, po kanë dhe 2-3 pika referimi ku bëjnë diferencën. Pra, është një grup lojtarësh shumë i mirë, po ka dhe 2-3 pika referimi ku bëhet diferenca. Dhe unë mendoj që Praga i ka këto dy element, pra, përveç se grupit, po ka dhe 2-3 pika të cilat e bëjnë diferencën tek skuadrat e tjera. Dhe mendoj dhe jo më kot dhe kuotimi i kësaj skuadre është goxha më i lartë se i Parathinaikosit. Thash në për Parathinaikosin objektivi i vetëm është në ndërtimi i një loje, mos më thënë paktën shumë me fjalë më të kuptueshme që vënë autobusin, sepse është ndeshja e parë, kanë akoma edhe ato duan të bëjnë lojën e vet, normal sepse edhe ato do paraqiten dhe do bëjnë futbollin e vet, do prodhojnë. Por që mendimi ty kryesor është shkatërimi i lojës dhe mënyrës së tyre, sepse thashë një herë janë shumë interesant dhe kemi për ta parë një prag që paktën teknikisht është goxha lart.
Redi, përmëndi emrat pak më herët Albani, për të qenë saktë Ricardo Horta, Al Musrati, për sigurisht edhe sulmuesi spanjoll Abel Ruiz, janë emra që treshin vëmendje. Patjetër, vetë buxheti i skuadrave bën që të afrojë lojtar të tillë cilësor dhe absolutisht nga skuadra e Bragës pritet një futboll sulmues. Për vetë faktin e vendosjes taktike të njësoj të dy skuadrave, është ajo që lart përmendi dhe Albani që Panathinaikos pritet të qëndrojë në mbrojtje dhe mendoj që diferencën e bëjnë pjesa e buxhetit të madh që ka ekipi Vendas, por edhe trofet e Panathinaikosit mbeten për të marrë në konsiderat. Ka ato peshën e tyre. Sepse ndonjëherë futbolli nuk luhet me miliona, por luhet me eksperiencë. Mire, vërtet, tashmë do të kalojmë tek kronika e Panathinaikosit dhe rikthehemi sërish në studio, ta komentojmë së bashku. Informacione vërtet interesante Gjoka, ndërkohë trajneri Ivan Jovanović i Panathinaikosit ka thurur eloze për skuadrën vendase. Mos është ndoshta kjo një strategji ose një mënyrë diplomatike për të parathënë diçka? Zakonisht ndodhin, por mendoj që është e vërtet, sepse ka një kundërshtar për his vërtet shumë fort përballë. Edhe pse trajneri i Panathinaikosit është një trajner me shumë eksperiencë, edhe pse e di forcën e skuadrës tij, unë pretendoj sot që të shoh një skuadër shumë të disiplinuar taktikisht, me shumë cinike dhe që mund godasin çdo moment Bragën duke pas parasysh për futbollin që bën Braga. Edhe pse buxheti është ajo që diskutuat ju, edhe pse cilësia është shumë e madhe, ama edhe Panathinaikosi ka disa lojtarë që quhen bosht, që ato do jetë në si më thonë, shtyllat kryesore për drejtimin e lojës në të gjitha fazat e lojës. Kështu që nuk janë, to janë ndeshje shumë decizive dhe nuk do të thotë që me patjetër, me që kjo skuadër është kaq e madhe, mundet me patjetër ta ketë kaq lehtë. Jo. Por shumë nga eksperiencat që kemi edhe në këto eliminatorët, nuk është kaq kollaj. Ndonjëherë edhe ekipet e mëdha bien në një presion psikologjik, bien në një ngjësh gjatë lojës. Presion rezultatit normal, ato ekzistojnë. Mund ta shfryzoj e ashtu quajtur ekip i vogël. Por mos harroni, Panathinaikos nuk është ekip i vogël. Nuk është ekip i vogël dhe për historinë që ka. Dhe në fund ditës të gjithë e dim, dhe trajnerët e dim, po dhe lojtarët e dim, se pëlqim për luajnë. Dhe klubet, po ti shikosh në bas klubesh, Panathinaikos është, unë e thash dhe edhe pak më parë, 43 trofe, nuk është pak. Braga, ka shumë komponent në fakt që bëjnë ka rrit shumë, po ama nuk është lokomotiva e futbollit portugez. E vërtet. Është përfaqësuesja më e mirë e futbollit portugez. Portugez. Ti e ke ndryshe, unë thash lokomotiva. Mirë, tani vazhdojmë atë ritualin Alban, që ke qefti dhe je parashikues shumë i mirë, megjithatë nisim me Klajdi Kolën nga një parashikim për sfidën e sotme. Mendoj që do fitoj me rezultat minimal ekipi Vendas. Do fitoj Braga, sipas teje. Mendoj me rezultat minimal, jo. Unë mendoj 2-0. 1-0 mendoj. 1-0. Unë mendoj 2-0, nuk do jetë goleat. Sepse mund ta presë goleadën, por 2-0 besoj që është. Tani prit goleadën apo 2-0? Mund ta presë goleadën për elementet që ka, po duke bashkuar edhe me Nesi me elementet cinik që thotë që ato mund të shtrëngohen shumë mbrapa, 2-0 mendoj për Pragën. Okej, Gjoka në një rezultat? Tash kjo është pjesa më e vështirë. Në futboll ti dini, ti gjenin kaq mirë. Ne hedhim hipoteza të ndryshme se si. Po ne nuk jemi të udh Phil Jones tu, jo, fal. Kështu që ndoshta ndoshta Braga fiton, po do të ketë shumë vështirë. Mirë, do të mbetet çdo gjë të shihet në fund të sfidës, pas pak në komentin e Kristo Thoma, sfida Sporting Braga Panathinaikos së bashku me Studio Champions do të jemi sërish në fund të sfidës për të komentuar çdo gjë. Shikim të këndshëm.